Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me Pagjurm këtu në Report TV, ku do të jemi së bashku deri rreth orës 17 për të sjellë histori që prezantohen në studion e emisionit Pagjurm, familjarë të ndryshëm që trokasin në dyert e Report TV dhe kërkojnë ndihmën e kanalit ton për të gjetur njerëzit e humbur. Mesditën e dieshme dashumisht ne sollëm në fokus historinë e dy adoleshenteve të cilat ishin larguar nga shtëpia, bëhet fjalë për Eliza Tozaj, një 16 vjeçare e cila ishte larguar nga shtëpia mëngjesin e 14 janarit, për para 6 ditve i bie, vajza kishte shkuar në shkollë, kishte mbaruar studimin dhe më pas nuk ishte kthyer më në shtëpi. Isha në një lidhje direkte pas ditën e djeshme me nënën e saj, e cila ngriti disa dyshime për të bijën se ndoshta i dashuri i saj mund të ketë gisht në zhdukjen e Eliza Tozaj. Gjatë kohës që ne ishim në transmetim live, një tjetër familje nga Tirana denoncoi humbjen e vajzës së tyre, 15 vjeçaria Veronika Qershori dashumish, e cila ishte larguar nga shtëpia në 12 janar, edhe kjo vajzë përpara disa ditëve dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Veronika Qershorit dhe Eliza Tozaj. Ne kemi përgatitur një material për mbledhës për dy adoleshentet e zhdukura, e ndjekim në këto momente dhe rikthehemi në studio. Dy raste urgjente u denoncuan pas ditën e djeshme në studion e emisionit Pagjurm. Bëhet fjalë për dy vajza të mitura, njëra 16 vjeç nga qyteti i Vlorës, e ndërsa tjetra 15 vjeç nga Tirana. 16 vjeçaria Eliza Tozaj humbi gjurmët nga Vlora mes ditën e 14 janarit të këtij viti. Edhe përgjatë kësaj të marte, Entela Tozaj, nëna e adoleshentes, është thirrur nga policia. Pak minuta pas daljes nga ambientet e komisariatit, Pagjurm në Report Televizion realizoi një lidhje të drejtë për drejtë, ku ajo zbuloi të tjera detaje. Rasti i të premtes është i përsëritur për 16 vjeçaren, pasi ajo ishte larguar edhe më datë 12 janar, por u gjet nga Blut e Vlorës në qytetin e Orikumit, fal njoftimit bërë nga banorët për lëvizjet e tërës e vetme në qytet. Nëna e saj tha për Pagjurm se Eliza ishte lidhur me një djalë më të madh në mosh, lidhje e cila nuk ishte marrë dakordsinë e familjes dhe për këtë kishin debatuar. 16 vjeçaria ikën për herë të dytë të premten e 14 janarit, sapo kishte mbaruar mësimin. Nëna e saj dyshon tek djali me të cilin me sa duket, adoleshentja kishte krijuar një raport. Vajza është larguar në shtëpia të mërkurën në Bazitër dhe u gjendë shumë shpejt nga policia pas 3-4 orësh. Të premten është nisur për në shkollë, si normalisht si çdo ditë, dhe nuk u kthye në shtëpi. Bora mësuesen kujdestare në telefon. E pyeta i thashë Eliza ka qenë sot në shkollë? Më tha po, ka qenë, dhe pyeti mësueset e tjera dhe tha ka qenë, është zhvilluar mësimi normalisht. Eliza ka qenë shumë e qetë në shkollë, po vajza ishte lidhur me një djalë dhe ne nuk pranonim se vajza është shumë e vogël, ai djali është i madh në mosh dhe për këtë arsye vajza është larguar nga shtëpia. Thjesht vetëm e kemi pyetur dhe ky djali nuk e pranon që të ketë pasur kontakt me vajzën. Ndërkohë unë zbulova mesazhe nga ky djali që ka folur me vajzën time dhe është person i fundit që ka folur me vajzën. Te dikush është, po asnjëri nuk e pranon. Burime nga Vlora për gazetarin e Report Televizion Armand Xhelili bën me dije se Blut e qytetit bregdetar ka nisur hetimet për gjetjen e 16 vjeçares, duke përqendruar kërkimet në Orikum dhe në disa lagje të qytetit të Vlorës, ku mendohet se Eliza Tozaj është parë nga disa qytetar. Burimet thonë se janë bërë kontrole, por ende nuk është bërë mundur lokalizimi i vendodhjes së saj. Të njëjtat burime thonë se është marrë disa herë në pyetje edhe djali me të cilin dyshohet se kishte lidhje adoleshentja. Ndërsa moderatorja Odeta Dume bënte thirrje për gjetjen e Eliza Tozaj, gjatë transmetimit live, një tjetër adoleshente e humbur u denoncua nga familjarët. 15 vjeçaria Veronika Qershori ka humbur kontaktet me familjen më 12 janar të këtij viti nga Tirana, rast për të cilin familjarët kanë bërë denoncimin edhe në polici. Kam një tjetër denoncim, duket se është kthyer tashmë në fenomen largimi i adoleshenteve nga shtëpia. Një tjetër denoncim vjen për një 15 vjeçare. Kemi një tjetër të humbur. Po, e cila ka humbur nga Tirana. A kemi një foto? Po, një foto në këto momente. Veronika Qershori quhet vajza që përshkoni në këto momente në ekranin tuaj të dashurmi, që është 15 vjeç, vendlindja Tiranë, ka humbur zhvillim kontakti me familjen në 12 janar. Ka ikur edhe herë të tjera nga shtëpia, ndërkohë që ka qëndruar tek nëna e saj biologjike.
janë dy historit e dy vajzave të miturat, të cilat janë larguar për para pak ditve nga shtëpia dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tyre. Regjia në këtë moment më ndihmon me pasaportat dhe fotot që familjarët na kanë vënë në dispozicion, ndërkohë që ma vendosin dhe në wall, regjia ju lutem, foton e dy vajzave të humbra, bëhet fjalë dashumiq për Eliza Tozaj. Eliza Tozaj është një 16 vjeçare nga Vlora, e cila është larguar nga shtëpia. Kemi Veronikën në pasaport. Veronika Qershori dashumiq është 15 vjeç, ka humbur zhvilli kontakti me familjarët e saj në 12 janar. Mëngjesin e 12 janarit 15 vjeçaria është larguar nga shtëpia e saj dhe ka humbur zhvilli kontakti nga kryeqyteti, nga Tirana. Veronika Qershori, kjo 15 vjeçari, jetonte me babain e saj pasi prindit ishin divorcuar. Nuk është hera e parë që 15 vjeçaria largohet nga shtëpia, është larguar dhe herë të tjera sipas familjarëve që kanë bërë denoncimin në report TV dhe ka qenë tek nëna e saj biologjike. Por herën e fundit vajza është larguar dhe nuk ka lënë asnjë adresë, ndërkohë që edhe nëna biologjike e saj tregon për Report TV se e vajza nuk ka ardhur në banesën e saj. Ndërkohë që është babai, nëna, partnerja e dytë që po bëjnë kërkime, është bërë dhe denoncimi në polici për Veronikën, të dashurmiq u bëi thirrje nëse e njihni këtë adoleshente, këtë 15 vjeçare nga Tirana me emrin Veronika Qershori, jeni të lutur të lidheni menjëherë me emisionin Pajgjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pajgjurmë Report TV. Por i bëj thirrje në këtë momente edhe 15 vjeçares Veronika, nëse është duke na ndjekur, të marri telefonin, të gjej guximin, të lidhet me emisionin Pajgjurmë, pasi janë të gjithë familjarët të cilët i luten të kthehen në shtëpi pas një konflikti, ajo është larguar. Por e njëjta histori është edhe me 16 vjeçare nga Vlora, të dashurmiq Eliza Tozaj, e cila pas një konflikti që ka pasur me nënën e saj, pasi 16 vjeçaria kishte nisur një histori dashurie me një djalë nga qyteti Vlorës, shumë merr më i madh moshë se ajo, prindit nuk kanë qenë dakord dhe pas konflikteve 16 vjeçaria vendosi të largohet nga shtëpi dhe këtë gjë e bëri pikërisht në datën 14 janar. Kan kaluar 6 ditë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Eliza Tozaj. Mes ditën e djeshme u kanë pasur në një lidhje direkte nga Vlora kolegun tim Armando Xhelili, i cili ka qenë me nënën Eliza Tozaj, e cila sapo kishte dalë nga komisariati i policisë, por kishte bërë denoncimin për vajzën e saj 16 vjeçare, po bëhen kërkime edhe nga policia, por ende ne nuk kemi një gjurmë të vajzës. Unë në këtë moment do lidhem sërish me familjarët e 16 vjeçares Eliza Tozaj, më njofton stafi se do kemi gjyshen sot këtë mesdit një lidhje telefonike, mjafti me kapaj. Do ta kem zonjën në lidhje telefonike dhe e përshëndes. Zonja, mjafti me përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Po, jam Odeta. Kërinë për emisionin. Sot të falenderoj. Të falenderoj. Atëre jemi sërish bashkë sot në lidhje me vajzën tuaj, më saktë mbesën tuaj që është larguar nga shtëpia në 14 janar. Mes ditën e djeshme mbritën shumë informacione në studion e emisionit Pajgjurmë, zonja mjaftie, dhe të gjitha informacionet vinin brenda qytetit të Vlorës, ku dyshohet se mbesa juaj ishte po në Vlorë. Po. A ka mbritur ndonjë informacion në familjen tuaj? Po, mbrëm, si pas informacionit të një qytetari, janë të ruar në lokalizuar në zonën ku ishte, vajtën, atën videot e ati palatit dhe e gjetën, me tamë. A, është gjetur vajza? Ela e jëma, e konfirmoj ajo që është vajza. është gjetur vajza, Eliza. Po, po, ka ardhur në shtëpi. U gjetë, falë ju, falë medjave që bëtë johën, kajtë madhe, u falenderon me zëmra. Dhe më vjen shumë mirë. E suksese. Mua më vjen shumë mirë që... Të falenderon e Gjila Durishti, përqafoma. Do ta përqafoj fort, gazetaren ti me Gjila Durishti. Po, të gjithë e gazetarin jesin, s'ka mbaj më temri. Dijem Freardërista, Elda Lamja, është staf i emisionit Pajgjurmë, që kanë punuar shumë brëmin e djeshme. E gjithet në Vlorën e të, u përgjëzoj. Dhe më konfirmuan para 10 minutash, po? Që Entela, u thutë bëna ta kuj vajzën. Dhe më vjen mirë. Informacionin më tej, ka rëndësi që është gjallë. Dhe mua më vjen shumë mirë që Report TV ndiqet. U falenderoj të gjithë teleshikuesit që na ndjekin, na ndihmojnë me informacione dhe e kemi kthyer në shtëpi mbesën tuaj 16 vjeçaren Elizën. Të gjithë telefonuesve, të gjithë qytetarëve, kudo. Dhe ata që na orientuan mirë, dhe ata jashmëria gjallë.
është e vërtet. Mi ka njëtërën të gjithë të ama se pandimën e tyre, po su bashkuam bashkë nuk ja dalim, po bashkuam bashkë ja duolëm. Dhe e thesh shumë bukur, e thesh shumë bukur, duhet të bëhemi të gjithë bashkë për këtë mision. Nga dole se pres telefonata të ashtë mbi shëndetin, se vetëm ka të një informuan. E qarë, ti nuk e ke takuar ende mbesën? Jo, se jam këtu me mbesën tjetër, e kam të vogli këtë tjetër. E qarë, nën kujdesin e kësa tjetër. Por është nëna që e ka takuar vajzën, Elizën? Po, po, e mtela po e takoj dhe e shbënda, po, ta të tjerët nuk i lejon për arsue... E qarë. Të policis, nuk e di. Vajza ka qenë po në qytetin e Vlorës, aty është strehuar. Po, po, dhe disa largë, dhe të... Sa largë? Në vija i rore, mu të rapi, të u i ftop, i palat mu atje. Po, vajza, jeton të e vetëme aty, apo strehoj nga... Nuk di, asë informacion tjetër, deri ta që vetëm kajtë më konfirmoj buri im, se gjyshin e kishin lejuar, se ajo ishte shumë e livur. Edhe, tim shorë të kjoj lufti, ajo i fise tiju. Edhe por, e donë të shumë, dhe kërë e donë të atë dhe ajo, dhe ishte shumë e atruar. Por e rëndësishme, e rëndësishme, e rëndësishme, e rëndësishme, zonja mjaftime është që vajza është rikthyer në shtëpi. Nuk ka ardhur në shtëpi, se kur të vizti, unë do të mirja vetë, po prisa që të shë... Kur them ka ardhur në shtëpi, do me të nështakuar me nënën, është gjetur, nuk është më e humbur. Po, po. O gjetur, hiqeni nga ajo. Sepse unë e kuptoj që janë procedurat që do bëhe në polici tashmë, pasi vajza është gjetur, se flasim për një vajzë të mitur. Gjetur, gjetur. A ju 16 vjeqe dhe policia do hetoj për këto ditë kush e ka strehuar vajzën, jam e sigurt për këtë gjë. O, deta, do të them zëmbra e nënës. A gjetur qëmbrëm, jemi qëtruar qëmbrëm. Betëm ishë nga to procedurat. Po si nuk më telefonove që mbrëm jene dieshme për këtë lajmë? Kja i nga 72 vjeqare dhe ka që ka përzotit. Nuk e kishin parë, nuk e di, ish gjalla po jo. Të besoj, të besoj. Por gjithsesi, unë kisha vendosur që mes ditën e sot me ta ktheja në një farë mënyre maraton për të pritur informacione për mbesën tuaj. Por ju e bëtë surprizë, më tha që ajo u gjetë që mbrëmjen e djeshme. Ku ka më mirë të jatim të hapim në emisionin me lajme të mira? E vërtet, ku ka më mirë, se ne si gazetarë që ta njësim programin me lajme ka ishtë të mira, ku gjejmë njërës të humër. Të falenderoj ka zemra dhe të më falisht që nuk ka kashtë të përkara. Jo, mos më kërko fare falje. Unë të falenderoj që të kam të lidhje. Se vitim që të hapi e atë emisionin. Do ma bëje surpriz. Ne gjithë të më mirë të po brisje të hapesh emisioni që të ma bëje surpriz, të falenderoj. Të falenderoj, si gjërisht jam emocionuar, jam edhe unë emocionuar, dhe ndihem vërtet e lumtur. E mrekullishme, ti e heroin. Të lutem, të lutem. Të falenderoj, si gjërisht zonja mjaftime, që të pata në këtë lidhje, më dhe lajme ka ishtë të mira, dhe më emocionove. O beta. Po e dashur. Po një qëfë se kam do një haber tjetër, mund të lidheni? Po pa tjetër, ti e ke numrin e telefonit, ke adresën e Facebookut ku më ke shkruar. Të uroj gjithë të mira. Gjithë të mira, të falenderoj dhe uroj të mos ndash më kur me besën. Dhe ndërkohë që regjia do t'i eqi të gjitha fotot dhe pasaportën që ne kishim përgatitur për Eliza Tozaj dashumish, vërtet ndje mirë që report të vënd diqet kudo dhe shumë qytetarë tashmë janë sensibilizuar, janë bashkuar misionit tonë, në ndimojnë gjithmonë me informacione ku ne kërkojmë ndim dhe kur bëjt fjalë për vajzat të mitura. 16 vjeçarja Eliza Tozaj dashumish që u largua nga shtëpia mëngjesin e 14 janarit u gjetë po në qytetin e Vlorës, fal emisionit pa gjurëm, fal qytetarve të Vlorës që ndimuan me informacione dhe dhanë një adres të sakt se ku ndodhesh dhe ku strehoi vajza vetëm disa metra larg banesës së saj. Tashmë është në dorën e policisë dhe jam e sigurt që do e bëj këtë gjë policia e Vlorës, që do bëj hetime të mirëfillta për të mësuar se kush e ka strehuar këtë të mitur, këtë 16 vjeçare për 6 ditë në qytetin e Vlorës. Misioni jon baron mbyllet këtu me këtë 16 vjeçare nga Vlora. E rëndësishme është që është takuar me nënën, është gjallë dhe është shëndoshë mirë. Por misioni do të vazhdojë me Veronika Qershorin, 15 vjeçare nga kryeqyteti dashur miq, që edhe kjo 15 vjeçare është larguar nga shtëpia në 12 janar. Jeni duke parë foton, ma vendosin në wall, ju lutem.
foton e vajzës të 15 vjeçares Veronika Qershori, e cila ka dal nga shtëpia pikërisht mëngjesin e 12 janarit, vetëm për para pak ditve, dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Na ndihmoni të dashumish edhe për Veronika Qershorin, ashtu siç bët edhe për Eliza Tozaj, 16 vjeçare nga Vlora, me shpresën që do marrim lajme të mira dhe pse jo, që mesditën e sotme ta rikthejmë të 15 vjeçare Veronika Qershori pran babait të saj. E theksoj pas një konflikti, 15 vjeçarja adoleshentja është larguar nga shtëpia dhe nuk dihet asnjë adresë, asnjë vendodhje, nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Uroj dhe shpresoj që të marrim lajme të mira edhe për Veronika Qershorin. Mesditën e djeshme, dashur miq, un lash përgjysëm një histori. Historinë e një 82 vjeçari nga Tirana, i cili kishte humbur kontaktet me djalin e tij në banim në Londër, dritan Syli Sufaj. Ka qenë dritani i cili u lidh live me emisionin Pa Gjumë dhe kërkoi ndihmë. Kishte humbur kontaktet me babain e tij 82 vjeçar, na dha një adresë, na dha disa numra telefoni të fqinjve që ne të takoheshim dhe të mësonim për situatën e babait të tij. Këtë gjë e ka bërë menjëherë kolegu im Frard Rista, ai ka dalë në teren, e ka gjetur banesën, por e shikojmë a e ka gjetur babain e dritanit. Një tjetër zile urgjente, uroj t'jen vajzat. Përshëndetje, si quheni? Dritan Syli Sufaj. Po, dritan, po, më tregoni. E kam babën e Tiranë, Valijas. Kam shikuar ta deri tashti, tashti ja i kam gjetë. Edhe unë se shikoj dhe sepse jam në Angli, jetoj në Angli. Atëre keni humbur kontaktet me babain? Jo, si kam humbur kontaktet, po kangel ratë, ashtë 82 vjeç, është i moshuar. Shtëpia ju ka djegë para një 7-8 muajsh. Po? Edhe nuk ka asi njeri rrotull, me fjalë kanë shku ka i shrit, ja qojnë telefonin, nuk djegë kanë vjedhë dhe roba që fleket në të dhe kangel shumë kesh, me fjalë kangel një gjendje shumë jashtë njerëzore. Dritan, ti vetë kur ke folur? Kur ke folur me, për herë të fundit me babain? Me një janar. E qartë, nuk... ju kërkoni konkretisht çfar? Që ne të shkojmë të shtëpia e babait, ta shikojmë, ta vizitojmë, çfar kërkoni prej nesh? Unë kërkojmë që ose ka azil në Shqipëri, nuk e di se si funksionojnë këtë gjanës, edhe unë jam largu ka vjetë, edhe me pas me marë dikush me e qu në azil, a diçka dikush që kujdeset për ta, ka nevoj... Pa tjetër që do ndimbojmë, pa tjetër që do nisemi në zonën e Valijasit. Me njëherë pas telefonatës me dritanin, stafi i Pa Gjurmë u drejtua për në zonën e Valijasit në kryeqytet, në kërkim të të moshuarit Ganis Syli Sufaj, i cili njihet në atë zonë me emrin Ganis Sadria. Ne duam të gjejmë personin e njëni, Ganis Sadria. Ganim, po. Ganim. Ka të dy dhe kujdes ka shkallës, se më duket në shkallët e... Shumë falem derit. Ha, të lepsh. Gjithë njëme. Mërë falem. Gjithë njëme. Si jeni? Kjo zotria Ganiu. Këtu jeton, këtu për balë? A është aty tani për momentin? Po, po. Aty është? Po. Pa kujdeset njeri për këtë? Fëmijët e vajzës të jemi qenë me hangër, i qenë bukë në herë që është. Fqinjët na thanë se a i ndodhet në katin e dytë të banesës së shkrumbuar nga zjari, i lënë në mëshirë të fatit. Pas kërkimeve të shumta në zonën e Valijasit dhe mendimin e qytetarve, arritëm në rrugën Jupiteri numër 14. Jemi pranë shtëpisë së Zotit Gani. Letë hymë brënda të shikojmë nëse a i ndodhet aty apo jo. Kjo shtëpi private me pemë lule ishte kthyer në një ngrehin tërsisht të pabanueshme. Ajo çka pam në brendësitë të saj ishte vërtet e trisht. Kjo shtëpi që e ka tërsisht e rënuar, e djegur. Një shkëndijë elektrike ka ndodhur në këtë shtëpi dhe gjithçka është shkrumbuar. Në këtë dhomë nuk ka asnjë person. Këtu, si që shihni, është vetëm një koltuk dhe disa rroba të vjetra. Zotë
Zoti Kani nuk ndodhet as në këtë dhomë. Le të shohim në dhomën e fundit. Zoti Kani ndodhet i shtrirë në këtë krevat. Qëndruam aty për disa minuta dhe i moshuari nuk reagonte ndaj thirrjeve tona. Duke menduar më të keqen, sapo tentuam që të telefononim policin, 82 vjeçari reagoi dhe na foli. Të zgjuam? Të na falësh. Ne vim nga Report Televizion, jemi gazetar. Jemi gazetar. Dhe 2 vjeçarin Gani Sylusufaj Frardi e gjeti në banesën e tij të djegur i cili po flinte gjumë dhe ishte trembur edhe grupi xhirimeve në momentin që po mundoheshin ti thërrisni dhe ai nuk reagonte. Ishte mirë me shëndet. U ndua në këtë moment që të lidhe me djalin e tij Dritanin, padyshim ai të lajm e ka marr vesh tashmë. E kam Dritanin në një lidhje nga Londra dhe përshëndes. Dritan, të përshëndes. Përshëndetje. Ndërkohë që gazetari Frar Trista, siç ju kemi komunikuar, shkoi pikërisht në atë adresë që ju na vut në dispozicion dhe e gjetën babain tuaj në një banesë tërësisht të djegur në kushte teje të vështira, ai gëzonte një shëndet të mirë. Dritan, përpos problemeve që ka me moshën, i cili fatkesisht nuk mjekohej, ndërkohë që gazetari Frardi ka folur gjatë me babain tuaj, ka marrë dhe një intervistë. Por un kam vendosur që atë intervistë mos ta jap sot në program, pasi aty dalin gjithë konfliktet që ju keni në familje dhe kjo gjë ne nuk na intereson për hirë së vërtetës. Ajo që ne na intereson është që ti në përmjet tyre pamjeve e pe babajn dhe bëri që të reagoj dhe pjesa tjetër e familjes për ta marrë babajn dhe mos ta lënë në atë banesë tërsisht të djegur. Shumë faleminderit nga ana juaj. Unë kërkoj që ati t'i gjindët një azil, a diçka, sepse ka nevoj, pjaka ime e ka marrë, po ajo është esmur për vete, është e vjetër, edhe nuk është në gjenje të shikoj, të mbaj, ajo ka nevoj për një njerit fort, që me la, me mdrua, sigur fnin, me... Po, është e vërtet. Me fjalla jo është i vështirë të përdorohet, edhe unë sigur t'isha aty, nështë nuk jam në gjenje... Dritan, të lutem, ndoshta ne mund të bëjmë përpjekje për të dërguar babain tuaj në një azil, por ju keni një vëlla këtu në Tiranë, i cili ka marrë tashmë në farë mënyre kujdestarin që të kujdeset për babain. Unë nuk kam ndëgjuar për këtë, unë vetëm e di se babai është aty prej 9 muajsh, na xhem si e pasi po atë vetë si është. Ai gjithmonë thotë kam shikuar, kam bënë, kam ashtu po. Unë nuk e di, unë i besoj pamjeve, i besoj qaj, nuk e di. So, e rëndësishme është Dritan që nga momenti që gazetari ka shkuar në banese, ka gjetur babain tuaj në kushte teje të vështira, mama ka përshkruar Frardi komplet situatën, do njëherë edhe kamera nuk mund i kapi të gjitha detajet, por ishte vërtet një cmer aty ku jeton dhe babai juaj, por ka reaguar nëna, bashkëshortja e ti, të cilët janë të divorcuar. Ajo ka shkuar dhe e ka marrë ish bashkëshortin dhe po kujdeset tashmë për atë, por s'dua të jap më shumë detaje, sepse po shikoj dhe intervistën që regjia po na i vendos me babain tuaj, nuk dua ta kem audion zërin e babait Dritan për të nxjerrë në pa problemet e familjes tuaj. Ndoshta pas kujtave ne do flasim bashkë për të gjetur një zgjidhje, ndoshta mund ta çojmë në azil ku të shkojnë në një institucion dhe të kujdesen të tjerët për babain tuaj sepse është i pafuqishëm. Por ajo që është e rëndësishme është që ai është shëndoshë mirë përpos problemeve. Ju e patë se prej 1 janarit nuk i kishë dëgjuar zërin. Jo, kam fol që prej 1 janarit, kam fol me të parmram, kur e ka marrë plaka që ka shku aty e ka marrë. E vërtet, e vërtet. Mirë, mua më vjen mirë që tashmë të paktën babai juaj do ketë një gjellë të ngrohtë, një krevat më komod për të fjetur. Si që premtova, do t'jemi pas kujtave, ndoshta mund t'a qojmë babain tuaj 82 vjeçar në një azil. Shumë falenderoj, falenderoj Dritan. Se ka ardhur si një telefonat urgjente kur kam qenë të premten e kaluar në transmetim, me shpresën që edhe misionin
e këti 82 vjeçari do e qojmë në fund për ta quar një azil aty ku ai mund të marri shërbimin e dur pasi kushtet në cilat jeton të ishtin vërtet të të mershme. Ndërkohë që ka ardhur momenti të ndjekim këshillat e biznesit dashumisht, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Historia e radhës do na çojë në devoll një histori vërtet tronditëse. Na ndiqni vetëm pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumisht dhe do të sjellim një histori nga devolli, do të flasim për një 50 vjeçare, ajo quhet Ardiana Lushi, e cila për shkak të një konflikti që ka pasur me vjerrën, vjerrin dhe kunatën e saj, sot ka ngelur në qiell të hapur së bashku me bashkëshortin dhe dy fëmijët e saj. Ajo ndodhet me mua në studio, ka udhëtuar nga devolli për qenë pjesë e studios së emisionit Pa Gjurmë dhe unë menjëherë e përshëndes. Përshëndetje Ardiana dhe mirëserdhe në studion e emisionit Pa Gjurmë. Përshëndetje Odeta. Falemderi që më pritët, se nuk e di që të them. E shikoj që e ngarkuar shumë nga ana emocionale. Shumë. Një konflikt që ka degeneruar më pas në dhunë psikologjike, përplasje fizike, le ta themi. Përplasje të tëra, dhe më them. Gjithçka ka ndodhur në familjen Lushin, dhe boll. Gjithçka. Dhe për çfarë ndodhi ky konflikt? Ka qenë mes nënës dhe djalit, apo nënës dhe nusës? Jo, nënës dhe djalit. Nënës dhe djalit. Edhe babajt. Ne fillimisht e dashur Ardiana, do ndjekim një material, pasi gazetari Frear de Rista ka udhëtuar pranë familjes tuaj, ju jetoni në oborin e shtëpis, po keni ngritur një çadër. Po. Prej sa kohë është u bë që jetoni në atë çadër? Që me datën 2/10/2019. Që prej 2019-ës. E gjemë sot. Ndërkohë që... Me dy fëmijë, frynë erë, bje shi, qa bje shi, bje brenda, qullën plashkat, s'kam shërë të themë më atë. Dhe për ironi të fatit, bashkëshorti ka shtëpi. Vjera dhe vjeri juaj gëzojnë apartamente. Shtëpi. Shtëpi, tre shtëpi. Tre shtëpi dhe ju flini në një çadër. Një oborë për jashtë. Ku edhe kunatin e kanë gjithë për jashtë. Dhe më thëmë pavarësi sa e është në Greqi, ndodhet në Greqi me familjen, po kërsa isha unë shpi, më vinte kunati aty, rinte, dhe më thëmë, gjithë do fest që vinte. Por si ka mundësi një nën e cila... Se së është vetëm për burin tim, po është edhe për kunati. Pra ndaj për ju themë, si ka mundësi një nën që dëbon djemët nga shtëpia, po dhe mban vetëm vajzën? Ndofta i munguan të ardhurat e Greqisë, ishte mësu dofta me mbushur progaçkën me lek. Se normal, se ata kanë emigruar që në 92-shin në Greqi, të dy bashorti dhe kunati. Ato shtëpi i kanë ndërtuar? Po, i kanë ndërtuar masi është morë të kabujësore. Dhe më thënë që i dha... I kanë ndërtuar nga parat e emigracionit të bashkëshortit dhe kunatit? Po. Dhe sot i gëzon vetëm motra e tyre? Po, gëzon vetëm motra. Që edhe motrës i kanë pagën lekët që i ka pasur virha në bankë. I kishte vjera në bankë për qupën një dhenë. Po mira, do kanë qënë para të nënës që ja ka dhënë vajzës. Po, jo të bashkëshortit. Po, nga se bënë shpijat, edhe i lanë shpijat se cili, dhe më thanë, tre djemë, ti këtu, dhe më thanë, vjerri me kunatin e vogël, e i la legë, dhe më thanë, shpijat, edhe neve në dhanë shpijë. Se kunati im është nda këj Greqis, është nda para nesh. Dhe shuar, Ardiana, për çfarë ka nisur konflikti dhe çfarë ka ndodhur në familjen tuaj që kjo nën dëbon fëmijët, më saktë dy djemët e saj nga shtëpia dhe mban tre shtëpi të mëdhaja, le t'i quajmë vila në atë vend ku jeton ju dhe i gëzon vetëm vajza e tyre vetme, ne do ndjekim një material që ka përgatitur gazetari Frear de Rista, i cili vetëm përpara pak ditëve ka udhëtuar në zonën e Devolli dhe i ka takuar nga afër këta persona. E ndjekim këtë material dhe rikthehemi në studio. Vëlla e motër, prej 15 vitesh janë në konflikt të vazhdueshëm. Në familjen Lushi nga Korça nuk ka qetësi që prej vitit 2002 e deri më sot. Nusja e familjes Ardiana kërkon të vëri drejtësin, duke rrëfyer se si nisi ky konflikt dhe pse prej 2 vitesh bashkë me dy fëmijët e rritur dhe bashkëshortin e saj Albanin përfunduan në këtë çadër plasmasi. Kur deri në vitin 2019, ata jetuan në shtëpinë private në fshatin Polosk të Devollit. 2019, me datë 2/10, qënë përjetoj këto me dy fëmi, e jetojnja me dy fëmijët edhe me burin. Kunati edhe, dhe më thënë edhe burim, kanë paspanu në emigracion. Ndërtu në shpia edhe i ndanë të tre djemë në prabartë, që u pësila 22 milion
edhe kunate, edhe e borin, i silëshin leka dhe ja derzoshin prindreve të dy. Si pas 28 vjeçares, është pikërisht ajo banes që u bë molla e sherrit, për të cilën krye familjari në gjatë Lushi vendosi ta kaloj në emër të së bijës Diana, duke bërë një akt shitje në vitin 2006. Ai nuk la asnjë ngadjem të përfitonin. Kjo futi në konflikt vëlla e motër, të cilët nuk kanë mundur të shuajnë sherrin që lindi vite më parë. Albani dhe Ardiana bashkë me dy fëmijët jetuan në banesën e vajzës së familjes Lushi deri në ditën kur në vitin 2019 ajo vendosi t'i nxirrte jashtë në obor. Edhe punon në undan, na dhanë këtë shpinë, kam hy pa dritare, pa dyrë, edhe na, edhe aty. Pas taj fillon, do më tonë, fillon problemet. Nisëm për me registru shpinë, kër shkën, kër burimi, thanë, ja, së posë është vje, do më tonë, babi jatë nuk të japim, edhe nuk ja registru në shpinë. Njëra gjyqtare, do më tonë, i tha, është familje bujqësore, keni ba, do më tonë, është në tokën bujqësore shpijat, edhe dhe danë në njërë barabartë. Vjërhi, vazhdoj, ja bëri kontrat shqitje qupës. Vetëm për atë qupë punan në vjërhi. Dhe më thanë, kanë punu të tërë. Të dy vlezria kanë punu vetëm për atë qupë tani. Se nuk u pas kam njërë tjetër. U hëllë poshë dhe gja. Djerë sa e burri tim ka hikur. Dhe më thanë, ajoj për i gëzonë. Sot Albani me familjen e ti janë të detyruar të jetojnë në kushte skandaloze, në një stret të sajuar me plasmas dhe e vetme a ardhur nga e cila siguron jetesën është puna në buqësi. Shumë me vështirë. Dhe mbram që frynë të erë, shtë them, thosha o ti heqër fare plasmasin në bikokë. Si i kaloni netët e ftohtë të dimërës? Si mas më keshë. Sa dhe pa danijet e këto tezet e burit një kanë si, edhe daje e burit. Djalin më ka përjetu më keshë sa shtë them. Djalin dhe më thanë, sa jo në kam shpana dhe në spital, se vetëm i ip një hemorrhagji. Dhimi koke dhe më thanë i ip një hemorrhagji. Ne e dim se shkë në vojtur. Sim, edhe bashortim është shumë i prekur, thotë. Ajo që ka e vret edhe më shumë 28 vjeçaren, është se shtëpia e cila është në emër të skunatës, u ndërtua me paratë bashkëshortit të saj nga puna e tij në emigracion. Kjo është historia e familjes Lushi në Devoll të dashumish, me mua në studio është nusja e kësaj familje, Ardiana Lushi. E dashur Ardiana, e nisim bashkë intervistën momenti kur ti shkove nuse para shumë vitesh në këtë familje. 2000. Në 2000 jam martuar. Në vitin 2000 jam martuar. 2000 jam martuar. Po, çfarë ndodhi? Marr fakt histori. Unë në 2000 jam martu, domethënë kisha marrëdhënie shumë të mira me të. Më vjen rend, domethënë ta përmend se domethënë unë jam nga Veriu dhe kena një traditë tjetër. Edhe kam me vakam la. Se lash një pal prindër edhe gjeta një pal prindër. E kuptoj. Se normal, domethënë se do t'ja bëja shërbimin, domethënë siç ishin prindrit e mi. Erdhi koha ndavi kunatin e, do më thënë, 2000 jam nda, do më thënë, 2002 jam nda une, në mars të 29 marsit. Po. Do më thënë, edhe kunati i vogël, i dyti është nda para meje. E qërë. Pas da i në nda neve, më tha, ja ku e ke shpin, ishte tek tull. Po. Pa sovatime, pa gjera, do më thënë, unë i kam bëha me sovatim, me dritare dhe dyrë edhe shtrim. Po. Erdi puna, dhe më thënë që unë matë ko isha dhe 7 zanë në qupën. Se një fëmija kam dështu sa isha me të bashkë. E qartë. Po, punova aty, dhe më thënë edhe rrugulluam, sovatuam, desha t'i hidhja shpijat në emrin e bashortit. Ata unisën procedurat, dhe më thënë letrat, më thënë mrapa jo. Kjo, në vitin 2002, mori një vërtetim asë si e mori ke krye plaku. Po. Me manipulime janë marë këtë gjarat, tërë gjarat që ka baja, mori një vërtetim që i hodhi shpijat në emrin e vjerhit tim, i regjistrej me certifikat, po. Dyja shpijat, të vetën ku jeton vjerhim edhe atë ku jeton ja une. Pas taj, hyri konflikti që të them, kur unë damë, nuk e kishtë të fort mirë mardhenjen me bashortin tim. Pse?
Po i thoshte, kur donte na i lek, ose këshu, i thoshte, jo, s'kam, djerhan. Sa jo e mante kuletën, se se mbashin të... E familjes, po ju në atë kohë keni qënë të ndarë, keni pasur jo, ekonomin duaj. Jo, e kishim bashkë, po do më thënë që hyri ajo dhe pastaj tha unë do të ndaj. Edhe në ndavi. E qartë, ju dha një banes. Në dha një banes, do më thënë që kishin kontribu djemët pri Greqie, do më thënë po, prej emigracionit. Edhe vazhdova, do më thënë që kisha juja në mëngjezi, thoja mi mëngjezi, natën e mirë shkoja në darkë. Nuk them, nuk e hedh poshtë, edhe vezën ma ka sjell. Ti nuk e pasur probleme po, sinuse me vjerën. Jo, ma jepte vezën, kur hikja në mëngjez, ma jepte edhe vezën. Edhe ajo t'ka respektuar, po, nuk kuptoj. E hedh dot poshtë, atë që kanë bën, ose atë që kanë bën, nuk e hedh dot poshtë. E qartë, po? Unë vërtet kisha respekt, unë thash, lash një palë prindrë edhe... Gjete... Një palë tjerë, edhe kam e bërë, po. Po. Edhe punojnja pa penges, dhe më thanë vetëm punojnja si një çdo njeri. Në ndavi, tha, meri këto, tha që ke sjell ti, i thot bashortit tim edhe dolo. Kjo tani, hym dalim, dhe më thanë, një javë, koha ishte e marsi, dhe më thanë që mbjell një dishka, më kuptan. Po. Edhe në adha, një dyllu me 400 metra, tha, për para shpije. Por, dhe në të momente, mënyrën se si po e rëfen këtë histori, ajo ka qënë korekte. Po. Edhe, me djalin e saj. Po. E ka ndarë, ju keni pasur ekonomin tuaj, ju ka dhënë një banes, po, ju ka dhënë tokën. Qëfar ndodhi më pas? Si e humbët ju këtë banes dhe tokën? Edhe, kjo tani në thot neve që... Kër, po? Vajt, këtu ka hy më konflikte më sheri. Kishte ca fushqi plehe, më mje me thanë, po, të baktive. Mbushi qërkën burim, edhe e hodhi për me mbjellë ca salat, kastraveca. E qartë, perime. Edhe unë faktikisht më atëko isha ashtrirë, se isha me problemet e mija shtatë zanis. E qartë. Kur vjen kunata, më thot, mbaje burin, më së marri mamë. Më i thash, unë tani unë kam fshia, kam pastru unat, që është taj më plehe aty. Kjo vjen e ja hedhë, qërkën me plehe, karoce me plehe, edhe godet burin ti. E ngren qërkën burin. Kur bën kjo... Motra godet vlajnë. Motra godet vlajnë. Këtu po, ka hy më shumë edhe prime. Këtu nisi konflikti. Po, edhe i thashën, qërë bani me, se sështë mirë. Kjo dhe tani, shturë, motra po, dhe vlajnë dhe për qëfar të zien. Edhe kjo tani, e ngriti burim karocën e dorës, edhe po, e ngriti, kjo fillit e mbush, kjo prap gjenë ashtu e goditi. Qërë bari mrapa, unë hyra në mes, i ndava. E qartë. Se tani unë s'kisha si të, nuk e kishtë godit burim. Se faktikisht me motrën ka pagalu jashtë masë shumë mirë. Ju me doni se nëna ka qënë shkaku që ndau... Po, me mirë, po, edhe... me motrën ka pagalu shumë mirë, po? Më parë. Edhe erdi puna kjo tani, hyra në mes, erdi policia, po? Filloj, a unë i thash, unë dhe të tregoj një e vërtet. Unë zdi të gënjej... Që bëri denoncimi në polici për ajo, dunën? Ajo, motra e burit. Po, ajo denoncimi në polici, po? Po, motra e burit. Që ndodhi më pas? Pastaj, krye plaku, edhe shefi i zonës, po? Më bëri një presion, sa shtë them shefi zonë, i thashti mavash, unë do të tregoj një të vërtet, atëherë ju merë një si të doni, që aty nisi sheri, fillë dhe konflikti për me mua, sepse... Si nusja e shtëpis. Si do maj, unë do maj, do të foja një të drejtë, unë nuk do maj anën, asë burit tim, asë tasajnë. I qartë. Pas ta i vazhduan avazi. Nisë më fiti edhe mes vjerës. Po, do më thanë filluan... Nanës dhe djalit. Nanës dhe djalit, babë, bire. Do më thanë nuk e kuptoj, atëherë filluan... Në hodhën në gjyqë, i kam... Në të tërë i ka bon... Dhe më thënë, në 2002 që thash i ka registru, i ka hedhën në emrin e vetë djirëhi shpijat në kadastrat, i mori me qertifikat në emrit vetë, po? Se gjerë në 2002... Edhe shpija që jetonit juve, po, në emrin e vjerit, po? Po, erdi puna, dhe më thënë, në hodhën në gjyqë, lërim dërzim sendi, se janë shpijat e mija. Unë nuk e di një se shqarë bë, si është bë më gjatë. Dhe 2 vite pas martesës, po, ti me njëherë u përplase... Po. Vardun, me vjerin, vjerën dhe konflikte që po të dobonin një farmyre dhe nga shtëpia. Burim s'ka bëshkoll që të them, ata e në rritur, si thonë, nuk e dirun, pa shkollë, pa gjenë. E qartë, e kuptoj. Me 6 vjetë, me 4 vjetë, po së vazhdove, së ledzove, së ashtu, nuk u...
të tari, jo vetëm një, vetëm i vogli që ka bën, që unë kam këngull me shkum shkollë të mesme, i vogli. Erdi puna, dhe më thënë që unë sot jam përballur, sa kur shkon të burrin, në gjukat, i ka thënë një sekretare, unë se maj men, hajde këtu edhe e mori, thash, dali me zojnë, thash, si da fusisht i atje, pa, dhe ta lexoj unë, pa të hedhi firë në burrë. Ardiana, në vitin 2002, ju më tregua se viri të gjithë pronat i hodhin e emrin e vetë dhe ju ju erdhi nga gjukata një letër që të lironi të banesën. Çfarë ndodhi? Gjukata, dhe më thënë, në 2005, ka marrë një vendim, dhe më thënë, kjo është familje bujqësore, kanë qënë ishë familje bujqësore, se të njësit. E qartë, e kuptoj. Në të njëshin, kanë përfitu tokë të tërë, si që janë 7 persona, dhe më thënë, me krye familjari me 5 fëmijë dhe bashortën, edhe këto ndërtesa janë ndërtu masi është mërë tokë bujqësore, dhe thënë që undanë. E kuptoj, tani ju banesën e liruat? Jo, nuk e liruan, vazhduan, dhe bëthonë që s'kisha si të liruanja, kërë thotë, dhe bëthonë në është familje bujqësore, dhe ndahat në një barabartë, është në vendim në gjukatës, që ka folur zërënja, gjyqtare. Edhe vazhduan gjyqet. Vit pas viti? Vit pas viti. Dhe ku që është në konflikt me vjerën dhe vjerin? Në 2006, mas ju mërë vendimin në 2005, në 2006 në kjo banë kontratë shqitje. A, shë e banesën, banesën tuaj? Timen edhe të vjerit, ku jetojnë, vjerin. A i ndinë shqitje banesat? Bari shqitje, së si e bari... Ku një shqitje? Ja shqiti qupës. Ja shqiti vajzës vetë? Vajzës vetë, ja shqiti shpia, edhe këtu më vjenë habise, si ka bo shqitje, edhe... Ka registru, atje në ndyllim tokë, e 90 metrë, në ndyllim 90 metrë, ajo parcel, edhe në atë parcel janë 3 parte shpijave. E kuptoj. Si e hodhi pa firmën e burrit edhe të kunatë. Nga i moment që u shqit banesa, shfar ndodhi në familjen tuaj? Ajo në hodhi në gjysh gjene. Që ju të dinit të lironi banesa? Edhe unë e hodha në gjysh për tokën, se edhe tokën se ka burrim akoma me letra. Kur ju keni dalë nga banesa dhe keni liruar banesën? Unë në 2019. Në 2019, ma dhe pak më parë. Gjatë kohës që nisën të proceset gjysore, që edhe kunata pasi i bleu, kunata juaj të gjithë të pasurit të babaj të vetë dhe kërkoj që ju të liruoni të banesën? Pra ato banesa kanë bëa kunati dhe burrim që kanë kontribu, nuk them se s'kanë kontribu dhe ata. Të gjithë keni kontribuar, por edhe fëmijet në migracion kanë kontribuar. Kanë kontribu. A mundët ju në një... Unë kam edhe, që unë kam paraqitë edhe më gjupat, se tani atë ko nuk kishtë të kupona, si që janë sot. E qartë, e kuptoj. Edhe... Po të justifikuar, e kuptoj. Se, po, kërës kishtë të burrim, që s'parë që të dhaja të kupona, edhe aj, virim, që i kam bo me këto, me këta. Se këto është njërë barabartë. Apo i ka ajë se në shkrafë në krymë familjara dhe vehen tërë në krymë familjarin. Sa fëmi ka vjeri dhe vjera, është burri juaj? Po, janë tre djemë dhe dy qupë. Dhe tre djemë të janë përjashtuar në kjo pasuri? Jo, jo, djali vogël është me ta, kurse vetëm qupa... Që ka vjerë pasurin? Qupa e madhe është e para, dhe më thënë është burrim, është kunati që është në Greqi, është qupa kjo që ka pasurin. Edhe djali që është i fundit. Po, si ka mundësi që dy prinder e kanë vetët me dy fëmijët, pra, me burin tuaj dhe kunatin tuaj që ndodhet në Greqi, që i kanë dëbuar, i kanë përjashtuar nga kjo pasuri që ata kanë. O, kanë dëbuar edhe qupën, po, se qupës të madhen, edhe të madhen. Pa vashë se, para një vit e gjysëm e dëbuan edhe ata, se dha jo erdi, si ishdo qupë ke prindrit. E qartë, po? E dëbuj, e mori policinë, në që se unë të vidjej, kanë letrat edhe në policit që mund t'i tërheshish. E kuftoj. S'ka ndërbu vetëm dy djemë, ka ndërbu. Mirë që nga me keshë unë dhe burim. Po, djali tjetër që është në emigracion? Me nusën, me dy fëmi. Qarë faj kanë fëmija, angel janë, të katër, si ta të dytë të atijat edhe dytë mi. Sot ju keni raportet të mira vetëm me kunati në Greqi? Po, po. Me askën tjetër në familjen? Jo, jo, me askën, këtë të tjerit janë. Por, desha të bëja një pyetje, Ardiana, gjatë këtyre viteve, më sakt prej 2019-ës, kur ju dollët nga banesa, e liruat atë banesë, sepse vjeri e shiti dhe jashiti të bijës, ajo e bleu banesën, ju dollët dhe përfunduat pikërisht... Në atë ku jam, ku më shikon. Këtu jeton. Pa. Ajo është ndërtesa jonë. Le themi... Nuk këdisha, për thema, dhe. Që prej 2019-ës jeton këtu?
as dhe me dit kush se ku e si, shatë. Edhe prandaj ju lutem. E ke ndërtuar këtë? Një djalë tezës burrit. Tezët e burrit, edhe qupa e halës burrit, edhe një halë e burrit më kam ndihmu që kam një kravat, kam një stof tezja, kam edhe tavolina, apo këto kunati pri Greqijë mi ka sjellur, edhe qupa e halës që më ka dhe një divan për djalin që më unë flia në baletet me dy fëmijët. Në baletet për dhe, më këpton tani? Të mërshme. Qo se të gënjej, pyt, edhe krye plaku më kardë më ka pa, e din ku kam pa fjetër. Shpit janë bosh? Bosh, ynë fusin pula, nxjerin kuaçka, zoçka, aty. Normal që rëve, një obor, ti shikë është tërve primet. Pra, ju këto e keni ndërtuar, ja, në oborin e shtëpis? Ja, shpia mbra pashtë, shtëpia që ke jetuar ti? Që edhe fëmijët e mi ati kanë hedhur hapat e parë. Dhe ju kanë dëbuar nga jo shtëpi dhe ti e ke ndërtuar këtë në oborin e shtëpis? Sa unë atë ditë kam lindur qupën, mësa rrift me silë fëmijën, që faj kisha unë në lindje? Vjera ime malkonte në katin e dytë poshtë, katin e parë. Mësa silë të fëmijën në shpia këte ende, që faj kanë fëmija e detë? I lutëm shdo kuci me shikom shi gjendje. Kusht këtë mundësi të më ndimoje? Ose kryeministri, presidentit, në shmënyrë po jetoj edhe po ashtë. Fëmijët janë rritur dhe nuk kanë... Fëmija rritet me stres pa pare. Që vërtet, ata mësuse e kanë mbajtur afer të dy fëmijët e mi. I respektoj, s'kam shatë të them, dhe më thënë, jam një nan që i respektoj jashtë masës ma të fëmijës që mi kanë mbajtur afer. Sëpse duket pak e abicme, dashuar Diana, që për një fjalë goje, një konflikt që ndodhi mes burrit tënd edhe motrës të tij, pra kunatës tënde. Në rrugë të madhe, se më vërtet në rrugë të madhe. Në rrugë të madhe, vërtet më baktin, unë kam rritur se burrim gjenë vazhdonte në emigracion. Odeta, po kam rritur edhe shqe kija me bibiran. E kuptoj, për të mbijetuar. Po, ja jepte pronari që punon të burrim, erdi puna, mu mi vravi rufeja në 2014, në qësë të gënjej, odeta, më zvasha gjallë, këtë dy fëmijë. Në atë pak pasuri që pëndërtoj, e kuptoj. Në qësë të gënjej, më zvasha gjallë, bila nuk e di se cili stacion që kërkoja ndihim, nuk e di e kush stacion, dhe përta që e kam pa hedhur. Mos të zëm këto berat që shumë, unë ju besoj për këtë pjesë, unë të gënjej se ashtu bëna ja. Në shikoj pamje që më ka sjellë Frardi, në shikoj më aktualisht se ku jetoni ju. Se burri ime e humbi fare. Momenti që nëna e dëbuj nga shtëpia. E humbi fare që kunati ka blej ato dele, e janë të kunatit, nuk janë të mija, ato më vërtet ma ushqenë ato. Por edhe nëse janë, jo, nuk janë odeta. Nuk ka zi të keqe, ju do përpishin i të punoni. Janë të kunatit, përndaj po të them, më se gëzofsha asë një gja kunati më ka nëmu. Ardiana, e kuptoj. Që burri ime, se nuk kanë qanë betëm tu fajime aty ma të bakti që u vlaru fejarë. Kam qanë edhe një tjetër. E kuptoj. Kanë qanë dy qobejnë bashkë, më kuptoj? E qartë, e kuptoj. Edhe i ka vratë baktinë, edhe ati, edhe neve. Edhe ato... Po, edhe dhe më thënë... Pak të ardhura që nëzirnit nga blektoria, i humbët fatkesisht. I humbëshim, edhe sa rendëshim edhe në përgjukatat, gjoba pa para, odeta, jaku është edhe burim, që... Do thot ajo, se vetëm nga ka godit. O, më kese një foto që është i goditur. Po, vërtet është bën zhysh, e ka marrë gjobën. Mund më të rëgosh pak foto. Edhe burrim, edhe ata prindrit. Jo, mos urisë e ke mikrofonit, lutem, po. Po, do thuash, nuk jam... Bashurët juaj është goditur nga kush në këto moment? Prindrit. Nga kush, nëna babaj? Nëna babaj. E kanë goditur në kokë? Kam pasat fëmijë në dorë, qupën, sa va kam lanë komëshive. Nuk kam pas në imbështetje gjëkundi, vetëm zotin lartë dhe komëshintë dhe... Edhe halat e tezët dhe dajat e burrit. A e kini denoncuar këtë dhunë, sepse dhe ata ju kanë denoncuar? Po, kanë denoncuar, thot nga kanë... Ata bënë gjërat pa para, odeta. Kanë pas në imbështetje, ndofta kishin krahun e fort. Ardiana, ju jetoni në të njëtin obor pak a shumë, pavarësisht se keni dalë nga banesa, jeton tashmë në kushte të të vështira, ke ndërtuar, mund të themi një dhomë me plasmasin, në disa drasa. A i vlaj burrit ka ardu pri Greqije, plasmasin, po të aveshre plasmasin, tezja e burrit, edhe kunati pri Greqije më ka si e plasmas që e kena hever ati. Që a i djallë tezja e burrit tim, ka ndërtu gjerë në orën 3 të natës. Që më sfrinit jashtë.
mos flinim jashtë. Se ti në atë kosa po ishe bërden... Po dimër, ma Odeta, dimër. Dhjetorë. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Po, por, nuk kam shatë. Por, kjo nën që jeton pak metra, po qa metra më largë dhe ju shikon, nuk do t'ja di fare. Zdo me adit fare, të shdukë mi fare. Që shkjo rritje, që pasa kjo nën për të birin, se, që ta dënoj në një farë forme, që, si ju jeni ka të antisur. Më kunati i vogli edhe... Dhe më thënë, babaj, apo nana, apo motra e burrit, nuk do me dit fare. Më dhe nuk si akunatit vogël, s'do me dit fare. Si i natë një zonë e Beveriu, edhe nuk... Edhe kur shikojnë me shkelnat, edhe kur shikojnë fëmijët... Edhe fëmijët, a, s'do me dit fëmijën... Këtë djali nuk e falë do të kësë një arë dhe të. Këtë djali as ke qupë. Si, a ka në raport e djali? Jo, jo. Sa flasin në borë. Lehen në kanashe, aty vetëm shenë të macet flenë në kërë. Le të flenë, o deta, s'kam shërbe. Pra gjitha jo shtëpi, rimacja, pulat dhe ju flini jashtë? Flim jashtë edhe thot, le të flenë jashtë, vetëm shenë të macet flenë në kolipet. Po do flenë, o deta, në aty për jashtë. Ju besoj, ju besoj. Ndërkohë, e dashur Ardiana, në momenti që Frardi ka ardhur të kju, normalisht ka qenë me kamerë, më operatorin tonë. Pa. Ka dalë kunata? Dole. Edhe Vjera ka pasur një konflikt pa. Në atë moment, Frardi ka sjaruar, i është prezentuar pa. Kush ishte dhe për çfarë kishte ardhur, ne kemi të drejtën si gazetarë që kush denoncon një histori, ne të shkojmë me kamerën tonë për të bërë verifikimin, por të shkojmë në këto momente, pikërisht, si është shprehur kunata juaj dhe Vjera dhe kush ka qenë prezent në momentin pa. Që gazetari Frardi ka qenë pikërisht në këtë mund të themi në këtë dhomë të sajuar me plasmas ku ju jetoni. E ndjekim në këtë momente. Gjatë kohës që stafi i emisionit Pa Gjurmë po realizonte intervistën me nusën e familjes Lushi, e cila kërkon të zgjidhë këtë konflikt shumë vjeçar, në oboru shfaqe nervozuar kunata e saj. Nuk e punon këtu ti. Filmuam çadrën. Nuk më intereson. Këtë s'keni punë, tokë s'keni punë. Nuk e filmuam, jo. Merrni rrugën e nisur. Edhe çara ajo është e pa. Jo, tokë është, tokë është, pritme. Tokë është e pa ndarë dhe trungu dhe pleqve. Do largohemi, nuk e. Do largoj. Po mos vërtet se dëgjoj. Kur ta ndaj plaku, t'ja japë sikur që tyre, jo të bëjnë kokë të tyre të thonë, "Arrij më këtu se o këtu s'ka." Diana Lushi na tregon një tjetër variant të ngjarjes, duke pretenduar se shkaku që në vitin 2019 ajo nxori jashtë të vëllain bashkë me familjen, ka qenë dhuna që ka ushtruar ai mbi prindërit. Siç e kam unë pjesën e ka edhe hy. Unë nuk kam kim ngulur që, o e kam këtu e rrashë vdiqe. Ku të ja po plaku do ta bë? Po, e kuptoj. Po ju ku banoni? Un këtu jam. Te kjo shtëpi këtu. Po, edhe atje, edhe këtë. Përveç që andaj jashtë. Ajo është e prishur. Dhe unë nuk banoj dot atje, pa e rregulluar. Po babai ju a ka lënë juve apo e keni bler me lek? E kam bler, se kam bërë shtimin ajo. E kuptoj. Nuk ju intereson as syve, as dhe kusht tjetër. E di më ne çimi familje. Dakor. Kur ka dashur frymëruesi të nxjerr si hap në derën të nxjerrë rrobat aty për jashtë. Fshishin. Fshishin në kosherët e iknin. Të bëj një pyetje të lutem. O nuk ke punë fare. Juve nuk ju vjen keq që djalin e keni lënë çaj. Jo, se i do vendimet që ju i ka rënë pleqtë dhe dje ka marrë 15 vendime që i ka rarë plejshtra ju lundë të familje. Pandaj neve imi detyruar a kimi nxjerë për shtëpisë. Të shikojmë se kush është ai person, pandaj prindri i do njerë për jashtë. Të dy bashkë, bashkëpunu. Dje kam qenë në gjykatë, ka marrë 9 vendime rejshtë që a ju e të lunarë familje. Po pse? Ja ku jashtë, në ditë si sherit. Dhe vazhdo në kome që të nëzitë shere. Që ditën që ka shkelur dhe këtë shtëpi, ajo është dhe bachica, e kësaj familje. Është arsyeja se këta bëjnë kokë forci, atje ku duam ne dhe jo ku duam... Ku venë ngutë, ku venë kembë, dhe jo ku duam ju. Ajo na vendos në dispozicion dokumentet që tregojnë vendimet e gjykatës, ku në vitin 2003 babain e gjatë Lushi akuzonte djalin e tij Albanin për kanosje serioze për jetën. Akuzat të cilat kanë vijuar edhe në vitin 2004, kur zotin e gjatë së bashku me bashkëshorten e tij Arifen, akuzojnë sërish të birin për dhunë në familje. Ku do dole të vejë, këtu nuk ka pjesë. Na shqetësojnë nga erë një vas. Sa të dridhen misha t'ja me operuar unë, të me shqetësojnë ata për natë dhe për ditë. Shikoj me sa janë, dënuar. Urdo. Gjykata e shpall fajtor Alban Lushin për të cilin vendos një gjob, pasi u akuzua 3 herë nga motra e tij Diana Lushi për fyerje. Ndaj si pas kësaj të fundit, kjo është arsyeja sepse sot Albani dhe familja e tij përfunduan në këto kushte skandaloze. O Arife, më falë, po djali juve pse u ka dhunuar, cila është arsyeja?
Se deshin të mbani në shtëpi në forcërisht. Jo, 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 s'është. Kjo ka qenë. Kan dashur të mbajnë në shtëpi të forcërisht. Njëri të zinte këtë dhe tjetri atë dhe ti nxjerrni pleqë të përjashtë. Kjo ka qenë. Çesha hyqë se do e vlatnë. Të ta rriduan e vlatët. Se i ka rritur një pëllëmbë. Po jo të bëjnë kështu. Jo të bëjnë kështu. Ajo që është gruaj për mbledh burrin i për mbledh fëmijët. Hajde, s'kemi zuri. Largo. Diana e martuarësh? Jo. Ndërkohë kjo ishte intervista Ardiana, po e komentonim të dyja edhe gjatë kohës që po e shikonim. Në pamje, pam pikërisht Arifen Vjerën, pam ne... Ishte dhe Vjeri. Edhe Vjeri, ne Gjati, po nuk foli, ajo nuk foli fare për gazetari Frardi, edhe kunatën Dianën. Ndërkohë që, me sa kuptova nga gjithë kjo intervist, ajo të rëgonte që për shkak të dhunës që ka ushtruar bashkëshorti juaj tek prindrit, kjo ishte arsyeja që ata i kishin, ju kanë dëbuar nga banesa. Po, unë të thashë, Odeta, nuk janë vetëm sa ata shkak bajnë në rrugët. Edhe atë fotografi që ta të regova, burin tim e kanë rraur në rrugë të madhe. Pra, dhuna, le ta themi, ka qenë nga të dyja palët. Po. Edhe nga ata, por edhe nga bashkëshorti juaj. Të dalin prindrit, të godasin, edhe përse do thuash, pas aurit atyre, kanë pas, si ta thuan, se rruga është me ligjë, është përbashkët. Po, përbashkët, kishte vu një rrjet teli mrapa aurit atyre, edhe kishte kale një dele, kjo dele dhe godet delen, Vjerha me Vjeri, edhe tani u aty debatuan, edhe u vajti gjendja gjërë aty. E të mërshme. Edhe në rrugë të madhe, nxirrin dyshmitar pa që njëri aty, edhe që thot ajo kam vendime, kam ashtu. Po, ajo ishte pajisur me urdhën mbrojtje nga djali juaj. Po, në të herë, tha. Le në të herë, sa e më të thot edhe shumë herë, o, deta. Po, ata i bën gjërat pa qana. Nxirrin dyshmitar, i manipulojnë, i blejnë, a nuk e diunë se si puna asaj, o, deta. E kuptoj. Se janë çdo, ti si e çdo minut pas meje. Se kur bëj sherru në kur jeri. E ti fjellin dyshmitar, le zotit i gjeje pe lartë, dhe ata që kanë dalë dyshmitar. Arifja në intervjistën që ta përgjestarin Fra Ardi, të regoj që mësa ngriti gishtin nga ju, në drejtimin tuaj. Që ju ishit shkaktarja i gjithë konfliktit në familje, që kur erdi nusë, tha, në shtëpi, a ju e soli konfliktin, dhe duket si kur... Ajo, dë gjote në jo, deta. Së më faktikisht nuk jam një alfabete që më zditë të letëzoje më sështë. Më këpton tani? E kam ndjekur burrin tim pas. Por normalisht, ai është bashkëshorti juaj, por... Edhe një njëri që zdim të letëzoje dhe të ashtu normal që dhe të ndjekni. A, e kuftoj, bashkëshorti juaj është analfabet, nuk di asë të shkruaj, asë të lexoj dhe ti ke qëndruar. Po, i kam qëndruar, është ashtu. A, i vërtet, ka shkuar emigracion, ka punuar. Për të punuar. Kam edhe aty ku jam shatë tokë, e do në të më nxirri dhe për i tokës, po tani po burim, s'ka pjesë. A janë 54 dulim, ndofta e më të e thonë nga... Po, andat më bërabartë, nga i fëmijë. Kanë marë nga, se tani unë, si thonë, janë 7 frymë. 2 pleshtë dhe 5 fëmijë. Kanë marrë nga 7 dulime e gjysëm për person, tani unë së komë, në më thonë, të bi hesapit tani. Pse nuk e jepë ata burritim tokën? Po kur jeni drejtuar gjukatës? A ka vendosur gjukata? Ka fitu gjukata, ka thënë gjukata që i takon 1/7 burritim. Po, a keni marrë ju këtë pjesë? Po, se për dirisa, është marrë një vendim, atë 1/7 e pasurisi i takon burrit tuaj. Çdo parcelë, do të thonë si janë me kategori. Kjo në atë parcelë, në ndëlimin 90 metra, ka regjistruar vetëm ku janë shtëpijat, pjesa tjetër e kanë lënë në shtet. Unë s'kam vajtë me regjistruar unë tokën në kadastër. Ajo ka bën. Pse e bari atë? Unë jam e sigurt, Ardiana, që ajo do na ndjeki në përmjet emisionit Pa Gjurmë, sepse është informuar. Ne shkuam me kamerë dhe e di që të zhvillohet një emision dhe unë jam e sigurt që do kemi edhe reagimin e Arifes edhe Dianës. Unë i bëjtire në këto momente, nëse janë duke na ndjekur të na telefonojnë, Fra Ardi vërtet arriti të fliste me kunatën dhe Vjerën e Ardianës në Devoll, ato ishin shumë të irrituara momentin që kanë parë kamerën, ndërkohë nuk mundi dot të merrte një numër kontakti. Nuk kemi tentuar për të gjetur një numër kontakti, për një gazetar çfarë thjesht të gjejë një numër kontakti, por ne kemi vendosur që ato të reagojnë, të kemi dhe zërin e tyre, dhe nëse ato pranojnë të vinë në këtë studio, Ardiana, a je gatshme ti të vish dhe të përballesh me to? Po, jam e gatshme.
Përse më stiem, Odeta? Ka punu edhe borrim aty. Gjithsesi, unë nuk e di konfliktet. Përballem me zgjedhjen. Unë kam vetëm zërin tuaj në këtë studio, vetëm pak minuta në atë intervistë të shkurtër që Frardi na solli, kisha zërin e palës tjetër. Ti je me sinqert, unë të vërtetë nuk e di, por sido që të jetë, çfarë do që mund të ketë ndodhur. Është të mërshme që në një banesë që ju keni jetuar, të dobohojni, ajo banesë të ri bosh, të mbushet me kafsh, të jetojnë kafshët më mirë se njerëzit dhe ju të jetoni në këtë kasolle me plasmasë. Ajo e ka më të... Donë vetëm të jetë ajo aty, djemë të doboje fare, se kjo është. Po dale se djemë të kanë edhe pjesë edhe aty. E lutëm shtetit, ta ndaje mënyrë barabartë, ku t'i bi, ose ta hedhim me shorte. Ku të më biri? Vërtet ma ka dhanë një dylim, se unë jam t'i pagu taksat e tokës. Unë kisha marrë dhe faturë, dhe më thanë kam edhe të dritave, edhe të ujtë, që në 2000 është vunë sahati në emrin e burrit. Po t'i vazhdo një paguan të taksa? Taksat e tokës unë i paguaj, dhe më thanë unë e paguaj. Po, e shfrytëzon atë tokë? E shfrytëzoj, se ma ka dhënë vetaj që e shfrytëzoj. E qartë. Kam edhe letra që ma ka dhënë, këtu më shtë parcele. Por banesë nuk ju kanë dhënë? Banesën e mori. Pra tokën e keni marë, kushtë banesën nuk ju kanë dhënë? Moj, edhe tokën nuk e kam në emrat e burit të akoma o deta. Vetëm që e shfrytëzoj, e kuptoj. Vetëm që e shfrytëzoj dhe që ti paguash taksat. Edhe e paguaj, se gjithsa e konsumoj dhe ta paguaj. Për dhe sa e shfrytëzona. Po. Ardiana, nëse është duke në ndjekur... Po përse thot nuk ka to këtu tani? Edhe këta, epe, ti e dëgjove vetë. E dëgjova, në intervjisë që nuk ka to... Të hiki farë, po ku të hikon? Ku jam unë? Ku jetoj unë? Ose burri im, maj, se mirë, se unë gjithsa jetoj me burrin tim, ku jeton, dhe më thamë, burri im me dy fëmijë dhe me bashkëshorten? Ardiana, e kuptoj situatën në cilën jetoni, jemi duke i parë planet, regjia vazhdimisht na i kanë nxjerr planet e kësaj dhomë nuk quhet, nuk e di si e ka emrin. Mundom, sill tapetet, kunati, jo, ta vikteja, ta, që të them, Odet? Që të pengosh erën? Erën. Erën që... Po. Jena me gjak të ngrirë aty, Odet. Por, je në të njëtë në borë, besoj që konfliktet vazhdojnë që ditë. Vazhdojnë, o, hedhin lafe, lartë të poshtë, sa, letë jemë dhe maloke. Shëtë nëshma, mund të jetohet në këtë lojë forme, Ardiana? Po, ku të shkjo, Odeta? Me shatë ardhra, unë vërtet një asistenska. Por, ma është pak paras, mund të bësh do të azja? Nuk bëj do të azja, pra ndaj, them, krye ministrit të shikoj, ose mirë që mund të shikojnë këtu, pa letë vinet më shikojnë, si që me pa aty uvet me shikojnë edhe ata. Për që si ka të tira struktura, që duhet të ndërhyn, që këto konflikte mos të kthehen në tragedi, sepse ne kemi dëgjuar historira që vllai me vllain janë vrarë për një vi, uj, apo gardhi, po të them, Odeta, po të kisha mundësin, po të kisha mundësin të ikja më natën pa hanë, që mos të më shikojnë me sy, që të astrehoj atë fëmi. Dy fëmijët, edhe djalin edhe vajzën. Ardiana, të lutem, nëse Arifja dhe Diana është duke në ndjekur, besoj që prej 2002 që ju nisët konfliktet dhe s'keni më kontakt me to, pas kaq vitesh, a ke një mesazh për vjerën dhe kunatën, çfarë do i thuash nga kjo studio të dyjave? Si s'kan pikë dhe mshurie, mirë për djalin e vetë dhe për nusën, po për nipën e për mbesën. Kunata ka dhe djale dhe vetë. Êshtë bërnan? Êshtë bërnan. Aja ndirë dhe mësurin si atë e rritat fëmija dhe ajo. Më shasë se karifice. Ajo vërtet atë e rritur se ka shpia, ka pasuria. Akoma kërkon ke vlezrit të marri pasuria akoma ajo. Se gjobat edhe gjarat si po na i ven më kurizë edhe po me plashka si nëzirin edhe ashtu, edhe gjene s'ka dhe mësuri fare. Nuk e ditë, a veje dorën në zemër t'ja bëje djalit vetë ashtu. Sa është në, në dhajo. Uroj që këj mesaj të dëgjohet nga Ardiana edhe nga vjera juaj Arife, të ndërgjësohen dhe të reagojnë, por uroj që të gjitha mesajë që ti përsole, gjithë të problem që të përjeton në familjen tënde, të reagojnë edhe strukturat në vëndin në cilën ti jeton, pasi këto konflikte brënda familjes mund të shkojnë akoma më keqë dhe nuk duam
të raportojmë lajme. Nuk kam gjetur dera, Odeta, nuk kam gjetur dera. Ju besoj se më thënë ndër vite ke qenë në përgjukata, je lodhur pa fund nga drejtësia shqiptare. Gjukata, ndoshta pse edhe noteret, pse s'morën certifikatën e 91-shit? E dashur Ardiana, unë do premtoj që nëpërmjet avokatit të studios Emsonit Pajgjurm, Eduard Mullaraj, do ta vazhdojmë historinë tuaj për të ndihmuar. Për të ndihmuar, pasi është e dhimbshme sinqerisht që ju së bashku me dy fëmijë dhe bashkëshortin jetoni pikërisht në këto kushte, ndërkohë që keni një banes, keni një shtëpi. Prindrit e bashkëshortit tuaj kanë në dispozicion tre shtëpi. Një e shfrytëzojnë vetë, një vajza dhe një është për kafshët. Të jetojnë kafshët më mirë se njerëzit vetëm këtu. Janë çuditrat shqiptare, ndodhin në vendin tonë. Ajo, ku të vej, ku të doje që ajo s'ka për të fituar shtëpi, burrim aty. Thot motra. Por gjithsesi, nëpërmjet avokatit do i shikojmë të gjitha. Ju keni sjell një dosje, e keni aty në tavolinë dosje që do ta lini në zyrat e emisionit Pajgjurm për të vazhduar dhe në ditët në vijim. E prezantuam për herë të parë, të falenderoj Ardiana sepse do udhëtosh sërish drejt Devollit, do mbetemi bashkë në kontakt. Të falenderoj. Faleminderit edhe juve që më pritët. E ndat këtë histori me mua. Kështu dashur miq, me historinë e Adriana Lushit nga Devolli, kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë, për të ritakuar sërish bashkë nesër, mos haroni live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë mirupafshim.